Përshëndetje shikues të Telegrafit, unë jam Arriguna Bytyçi, pranë meje kam fizikanin Shukri Kinakun, për të cilin do të flasim për fillimin e universit, teorinë e relativitetit të përgjithshëm të Einsteinit, për udhëtimin e kohë dhe për shumë çka tjetër. Përshëndetje, zotë Kinaku. Gjithashtu, përshëndetje. A mund të filloj gjithçka prej një pike? Po flasim për teorinë e shpërthimit të madh apo Big Bang-un. Kjo pyetje është në mesin e pyetjeve që thuhen të mëdha për shkencën dhe filozofinë. Pyetjet e mëdha janë shumë të vjetra, por kurrë të vjetruara. Shpresoj që kjo kurrë të hiqet dhe dikur të vjetrohen, e ato vjetrohen vetëm atëherë kur i japet një përgjigje përfundimtare pyetjes që sapo e bën. Mirë po, deri sot një përgjigje përfundimtare në pyetjet e mëdha nuk ka mundur të jap asnjë brez. Thot, pyetja është, pyetjet e mëdha janë shumë të vjetra dhe brez pas brezi ato diçka dhe ndryshojnë, përparojnë në bazë të dhënave të reja, në bazë të vërtetimeve, në bazë të arritjeve teorike e tjerë, por megjithatë ende nuk i është vënë pika. Pyetja e drejtë për drejtë, a mund të ndërtohet, a mund të krijohet gjithçka prej një pike, do thotë është shumë edhe si pyetje, fillimisht duhet mu shpjegu se fjala pik është në gjeometri dhe ajo si koncept gjeometrik nuk përmban kurrë materiale. Mirë po nuk është që keni përbindjetime, nuk është që keni gabu diçka, sepse parafërsisht kështu e thonë edhe ata që e mbështesin shpërthimin e madh, sepse sipas tyre kjo që ne shohim sot në tokë dhe përreth saj, që do të thotë në gjithësi, është ndërtuar nga hiqi, nga kurrgjofi. Përbindjen time kjo është një teori e cila ka konsenzusin ma gjerin sot, e cila është në për tekstet shkollore, e cila mësohet në për auditorët e universitetet dhe të shkollave, mirë po, unë konsideroj që nuk ka mbështetje. Dhe nuk ka mbështetje për dy arsye të mëdhaja si mas meje. Një është mënyra që është arritur dhe i te a i qasti kohor, gjoja i shpërthimit të madhë, edhe dyta që është ma shumë nështa filozofike, çka në që ose është kështu dhe të thotë, a kemi zhjith ndoj problem ne? Ne nuk kemi zhjith as pak problem, sepse ne nuk e dim që ka pasë për para. Që dhe të thotë, rruga dhejtë e aj moment për bindin time është me pikpytje shumë të mëdha, që pikpytjet nuk i qesë sol unë, por i vendosin edhe ata vetë të cilët e mbështesin këtë ide dhe fakti që nuk shpjegon prej nga ka ardhë materia, se është evidente që prej kurrgjofit nuk mundet, prej hiqit nuk mundet. Tas mundet me u kreju prej... Për bindjen time, jo. Unë nuk i mbështes idet e çuditshme që nga zlejnë apo që t'i ngrisin që thëjnë kime të kres për pjetë. Unë nuk impresionohem prej atyre ideve. Unë mendoj që prej kurrgjofit nuk mundet, gjithë shka është materiale. Pyetja e më e madhe e krejt pyetjeve të mëdha është a thu prej nga materia. Për bindjen time, në që se dhom përgjigjen në këtë pyetje, tjetë janë të gjitha të leta. Dhe derisa nuk mund të dhëm përgjigjen në këtë, atëherë të punojmë për njohjen e botës, për njohjen për me ardhë eventualisht sa ma shpejt dhe sa ma drejt dhejtë përgjigja në pyetjen më të madhe prej të mëdhajave. Pse e kundështoni teorinë speciale të relativitetit dhe të relativitetit të përgjithshëm të Einsteinit? E keni përmend në disa intervista. Po. Çka konkretisht kundështoni te kjo teoria e Einsteinit? Einsteini është i njohur në fizikë për relativitetin. Relativiteti është një dukuri e cila jep dy
rezultatet në qëfës janë dy vëritus, me gjendje të ndryshme televizjes, për të njëjtën ngjarje. Do më thonë, dy vëritus e shikojnë një ngjarje, në qëfëse ata kanë gjendje televizjes së ndryshme, për shembull njëri lëviz, tjetri pushon, ata do të marrin rezultatet të ndryshme për të njëjtën ngjarje. Është më rëndësi më njëherë të thuhet që ligjet që i përdorin këta dy vëritus janë të njëjta, por për shkak të lëvizjes të vetë, për shkak zhvillimit të vetë ngjarjes dhe për shkak të lëvizjes së njërit vëritus dhe tjetrit që pushon, rezultatet i marrin të ndryshme. Për shembull, unë konsideroj që për shembull, do të thotë shembujt janë ndër më të thjeshtit. Unë jam histori i idesë që edhe nuk e lëshoj asnjëherë rastin për të thonë që relativiteti është tet i thjeshtë dhe është për bindjen time ndoshta për të proj pak, por është tur për fizikën e shekullit 21 me unë gatëru me ide të gabuara si që janë ide të Einsteinit për relativitetin. Do të thotë, ato janë krejtësisht, absolutisht krejtësisht të gabuara. Dhe janë të gabuara qysh në rënjë. Unë mendoj që edhe jam duke e shkru, do të thotë edhe mendoj që ka ven me theksu që edhe fillestarët, do të thonë, sikur se mund të jenë pjesëtarët e auditorit të gjërë, po edhe shkencëtarët duhet të ulen ta mësojnë relativitetin prej fillimit, njëkohësisht. Pse sepse gabimet, jo veç Einsteini, Einsteini ka të rëshiku gabimet, se Einsteini ka gjetë teorinë e relativitetit. Lidhët me teorinë klasike? Të kryerë, unë nuk i doj dhe të thëtë teori klasike, teori moderne, teoria është teori, po, sigurisht që u paraqit nevoja për ndarje, për vija, për shkak, pikrish për shkak të krimit, për bindjen time të lobëve të çuditshme në kuadrët fizikës. Dhe tash, për shembull, unë dialogoj vazhdimisht me fizikanë edhe këtu edhe jashtë, edhe më thënë, jo, ky problem që ngrit ti e ka zgjidhjen në fizikën klasike. Po çka është më rëndësi ku e ka zgjidhjen? A në fizikën klasike, a në fizikën moderne? Një është fizika. Nuk ka problemi është problem. Nuk ka klasik edhe modern. Po dhe teoritë janë teori fizike, ja janë qëndrushme, ja nuk janë qëndrushme. Nuk ndohet në klasike dhe moderne. Po t'i kthehemi asaj pyetjes që do të përpiqem të mos lëm asnjë pyetje pa përgjigje. Që thatë, për shembull, merë një shembull ku tregohet që rezultati për të njëjtën ngjarje merret i ndryshëm nga një vrejtues që është në qetësi dhe një vrejtues që është në lëvizje. Do më thonë, ndërma i thjesht i kishme qenë kë, për shembull, ju jeni në stacion, unë ngjitem në tren, treni lëviz, edhe tash unë lëvizin tren. Do të thotë, ju tash gjykoni për shpejtësinë time ndryshe, nga që gjykon një udhëtar i ulur në tren. Udhëtari që është i ulur në tren, ai thotë që unë lëvizim me 5 km në orë, sigurisht që lëvizim me 5 km në orë dhe i sa eci ndaj ti, ndërsa ju që pushoni në stacion, vlerësoni që unë ndaj jush, lëvizim me shpejtësinë 5 km në orë timen, plus shpejtësinë trenit, që për shembull është një 60 km në orë. Do të thonë, unë largohem nga ju me 65 km në orë. Kaq e thjesht është çështja e relativitetit. Do të thotë, një vrejtuesi që është ulur në tren dhe që lëviz me trenin vlerëson që unë kam shpejtësinë 5 km në orë, edhe që ashtu është për të, e sigurt, dhe po ashtu ki drejt, keni drejt ju kur thoni, jo, udhëtari, unë jam duke ikur nga stacioni, nga ju, me 65 km në orë. Kjo e do një aparat të të thjesht matematikor edhe kryet relativiteti me kaq. Ata që nuk kanë arritur të bëjnë këtë, e kanë bërë të kundërtën. E kanë ndërliku dhe bojnë tash që brez pas brezin me u friksu prej ati nga të rrimit madhë që ja kanë bërë teorisë
Po, do të më lidhen shpejtësia e personit që është në tren bashkë me trenin. Natyrisht. Më lidhen në mënyrë lineare madje. Po. 60 plus 5, 65. U kry. Po atëherë Einsteini thotë që më lidhen këto shpejtësi apo që nuk më lidhen këto shpejtësi? Einsteini tash thotë që në rregull thotë është sikurse po thoni ju për shpejtësitë e vogla, por dallon te shpejtësitë e mëdha. Kur gjë nuk dallon as te shpejtësitë e mëdha. Se ai thotë kur njëna prej këtyre është drita, atëherë një shpejtësi plus drita është gjithmonë vetëm shpejtësia e dritës. Mirë po, një mori shpejtësia e dritës. E pandryshueshme? Po ajo dhe është e pandryshueshme dhe kur gjë të keqe s'ka dhe është edhe këtu një mistifikim i madh. E jep një parim që shpejtësia e dritës është e pandryshueshme në çdo sistem referimi, që është e vërtetë, edhe e bën si gjetje gjeniale, edhe shkenca sot e konsideron si gjetje gjeniale. Në të vërtetë, këto shpejtësit janë të tilla. Këto shpejtësit janë të pandikueshme, janë konstante ndaj një vrejtuesi që se s'ka një vrejtuesi që vrejton ato. Se s'ka mundësi vrejtuesi me ndiku as shpejtësinë teme. Ju, për shembull, edhe shpejtësia jeme në tren është konstante ndaj udhëtarit që pushon ndaj teje. Njëjtë si shpejtësia e dritës, është konstante. Me çka kishit me ndiku ju në shpejtësinë e dritës? Me kur gjë, thot Einsteini, thot teoria speciale e relativitetit, thot fizika moderne. Po ju nuk mundi njëkohësisht anë shpejtësinë tamë ndiku, me çka ndikoni? E tash, ata thonë jo, sikur se thatë shumë bukur, jo po ajo mblidhet, shpejtësia ime dhe trenit mblidhet në vlerësimin e juaj për shpejtësinë time. Po edhe dritës mblidhet, pse mos më mblidhet dritës? Drita është agjens material, është materje, që fëse është materje nuk eksiston, mirë po ajo e dim që eksiston, edhe ajo është materje. Prandaj, unë konsideroj që drita është e jashtëzakonshme vetëm për njeriun për shkak se shikimin e kësaj bote njeriu e gëzon nëpërmjet dritës. Sa i përket ligjeve të kinematikës, drita është absolutisht njësoj sikurse të gjitha grimca tjera, sikurse të gjithë trupa tjerë material. Einsteini në këtë teori të relativitetit përgjithshëm flet gjithashtu për hapësirën dhe kohën si dy dukuri të unifikuara me njëna tjetrën që bashkëveprojnë. Si mendoni ju? Po, do të thotë, kur thatë në këtë, do të thotë ne deri me tani nuk folëm për të përgjithshmen, folëm për specialen. Po. Ndërsa e përgjithshmja, sigurisht që mbështetet në këtë specialen, sepse i merë dhonat prej saj, dysa, dhe më thonë prej tyre, por zgjerohet në një kontest më të gjerë, dhe po është e vërtet që e thotë që hapsira dhe koha janë të pandashme. Për bindjen time, kjo është një koncept absurd. Pse? Arsyeja është se për të definuar një qenje në të cilin një qenje esenciale, qenësore, një kategori qenësore, për me definu një kategori qenësore për botën tonë, duhet me ditë që ajo duhet të ekzistoj, duhet me ditë që mi a dhonë disa atribute. Atributet që i a jep Einsteini hapsirë kohës, ato janë të çuditshme. Për shkak të thotë për kulet. Pa. Ose thot lëkundet. Kur më thot mu dikush diçka lëkundet, ai më një herë ka për bërgj më thon kush lëkundet aty? Kush lëkundet? Ne e dim lëkundja e ajrit, lëkundja e ujit, lëkundjet e grimcave të ujit, lëkundja e grimcave të ajrit ose valët e tyre dhe tjerë, në to diçka vibron, në to diçka minimalisht vibron. Në rastin normal, valzën. Çka valzën? Çka lëkundet të hapësirë koha? Po atëherë ju nuk besoni. Nuk, absolutisht nuk kanë përgjigje në pyetjen time, po jo vetëm timen, pa. Se çka lëkundet, kush valzën në të vërtetë tek hapësirë koha? Pastaj,
hapsir koha, fjala hapsir është një mjedis pa kurgjo, pa material. E qysh pu për kulka ajo që s'ka material. Ndërsa sa i përket kohës që ka lidh me ton, do të thot, lapsi shkruan çka duhet në letër e para, e dyta edhe matematika, është keq kuptuar shumë nga ona e shumë fizikanëve teorik, sepse e mbiqimojnë, e unë atyri ju them që matematika është kurgjë tjetër përveç se gjuhë. Do më thonë, ti me gjuhë mund është me folë qa dush, ti mund është me thonë, unë grita në një mëngjes dhe kalurova kalin edhe hypa në përresi si Peter Pani, apo si, mund është me folë qa dush, po fizikoni i përgjithshëm nuk i bën këto. Do të thotë, qka mund është ti me shkru ekuacione, se kur them matematika është gjuhë, ti e vendos një aksiom dhe thoni, a qëndron, as qëndron, nuk jep llogari, edhe ta ngritesh mbi atë aksiom. Jo, mendoni që ekuacionet e Einsteinit për hapësirë dhe kohën nuk e mbështesin pretendimin e tina për universin? Absolutisht jo. Në asnjë gjë. Dhe tash, mundesh me lexu, unë lexoj vazhdimisht, u vërtetu përsëri teoria e Einsteinit. Vërtetim fenomenali teorisë e Einsteinit, dhe qka janë ato vërtetime, duhet mjë hi pak më anëther vërtetimeve, jo me thonë u vërtetu me Duart Rokitë dhe Urra, nuk shkon ashtu. Po nëse shkencëtarë të gjenë, kanë gjithë faktikisht valë gravitacionale, si pas teorisë e Einsteinit, valet gravitacionale mundet me ndodhë, në qovë se do thotë qendra e një sistemi diellor, mund të zhduket, edhe ajo pëlhura që krijohet vet nga objektit mundet me kriju val gravitacionale. Po, edhe vet autorët janë të dyshim që kanë gjetë. Në punim atë, kur të janë nisin ata, e lonë dyshimin. Einsteini vet, në vitet 1920 ka thonë mos u lëndi se nuk ka val graviteti, kam gabu. Po. Dhe tash në mënyrë, këta çuditshëm që thonë e kena vërtetu të unë ashtoni, cilën teori që ato që ka thonë s'ka val të gravitetit. Po mirë, po supozojmë se ajo ka qenë një shkarje nga rruga e përgjithë me Einsteinit dhe se Einsteini vërtet ka mendu që ekzistojnë val të gravitetit. Mirë po, si kështë që thash, për të thonë që po valzën diqka, ajo duhet fillimisht të dihet, kush po lëkundet aty. Se vala përbëhet prej lëkundjeve. Pa. Dhe lëkundet një qenje materiale, një diqka që ti duhet me nëzonë ato në një kohë të caktuar, në një mes të caktuar duhet me nëzonë. Kush po lëkundet të vala graviteta? Mund më thët dikush. Nuk mundet me thonë kërkush. Se s'ka val të tila. Nuk ekzistojnë valet gravitacionale. Valet të gravitetit me i redefinu, ndoshta mundë më thonë val graviteti këtyre që unë tash do t'i redefinoj. Qeqysh. E para e punës, dy janë kategoritë qenësore të gjithësisë. Materia edhe hapsira. Si, pa këto dyja, nuk ka gjithësi. Koha, që folëm pak më parë që gjoja është e lidhën gjithnjë me hapsiren, koha është shpikje njerëjut, është madhësi fizike shumë e dobishme. Pa ta, na nuk mujmë, mi po është shpikje. Koha nuk ekziston. Nuk ekziston koha. Koha është, nuk ekziston kuptimin që është, mendojnë ta që është e lidhën me hapsiren. Nuk ekziston kuptimin material. Koha është një krahasim, si krahasim, po, është një krahasim i ngjarjeve për cilat ne jemi të interesuar. Qajo është koha? Do më thonë, koha nuk është kategori qenësore e gjithësisë. Pa kohë, ekziston gjithësia. Pa kohë, zhvillohet gjithësia. Në momentin kur ne duam që të balafaqojmë zhvillimet, të marrim pjesë në zhvillime, ne për shembull e lam, ne patëm dëshirë me bëu intervistë bashkë.
Ne, do më thonë, u dasht zhvillimet e orarit t'juaj dhe zhvillimet e orarit tim me i harmonizu për me orë drejt e takimi edhe mu bon këtë bashkëdyzim. Do thotë, ne kemi, në këtë ras, ne jemi shërbyer me kohën, që me shumë fjali bjen, jemi shërbyer me krahasimin e zhvillimit të ngjarjeve të juaja dhe të mija dhe tash pebojmë një ngjarje bashkarisht. Ka që është koha, nuk ka kohë që të mistifikuar që gjoja lidhet me hapësirën e pastaj po përkull ka koha kjo. Këto janë çështje absurde të cilat letra Ajman njeri u mund i flet me gojë, po përbi një ndime realitetit nuk i përgjigjet. Nëse flasë për gravitetin, cili menoni që është shpjegimi ma logik për gravitetin? Njëtonit apo Einsteinit? 100 herë, 1000 herë është ma logjikshëm, më shërbyes, të shtro pytjen e thjesht, me cilin gravitet punon njerëzimi, me Njëtonit, sa herë ka arritur me gravitet të Einsteinit me fitu diçka, me zhvillu një ide, edhe me zbatu diçka. Asni herë, heq, vetëm në përletra është ajë. Të na herat, kur njeri u ka ndërtu diçka, prej ndërtesës më të vogël, prej, edhe me maru një urë edhe një shtëpi, ti duhet mi ju atribu vetive të gravitetit, se duhet mi qitë nivellet, duhet gjithandej. Po të na levizjet, i atribuon gjithnjë vetëm shpjegime që ka dhonë Njëtoni. Tha sistemi diellor, të gjitha planetet që bëjnë rëtullime... Si pas Njëtonit. Forcës gravitetit. Të gjitha si pas Njëtonit. Të gjitha. Po atër nëse vlasë për konceptin e kohës, tash... Po? Planetit Toki duhet rreth orbitës 865 ditë me bo një rëtullim rreth qiellit. Po? Tash na mendonin që këtu duhet me qenë kohë, apo s'duhet me qenë, si pas me bo matje. Kur gjoj, është gjarje është ajo. Po? Do më thonë, na ku e dim që e ka bo rëtullimin? Toka. Edhe njeri u lasht e ka dit me njerë se e ka po djelin. Dhe më thonë, fillimisht ka thonë që djeli jo ka rëtullohet, po nuk prish punë. Dhe më thonë, kur len djeli, na themi u rëtullu një herë. Edhe kur gjithë kjeqës ko, kjo është ngjarja themelore, kjo është ngjarja themelore e cila neve na ndihmon për t'i kuptuar ngjarje tjera. Madje kjo është ngjarja referente të cilën njeriu e ka marrë gjatë krejt njerëzimit e deri në vitin 1967. Veç në vitin 1967, për llogaritje teorike shkencore e merr ngjarjet periodike në atom, orët atomike. Përndryshe përsëri ne bisedojmë për ditën e për lindjen e diellit e për ditët e këtu. Por megjithatë, shpjegimin teorik, definimin e sekondës prej vitit 1967 e kalon referimin në lëvizjen e diellit, por i referohet lëvizjeve në atom. Do të thotë, ne kur flasim për kohën, ne nuk kemi bërë gjë tjetër po si kemi krahasuar ngjarjet. Dhe kur nuk ka pas orë, kur nuk ka pas çështë kanë ditë njerëzit kur takohen e krejt. Me ngritje diellit në hormonët që pasqyrojnë kohrat e vjetra, ju sot mundi me lexu thotë u ngrit thotë dielli një hosten. Po. Në qiell. Do të thonë ai hosteni ai shkopi i barive, një hosten, do të thonë motja nuk është fort për të mbështetur në to. Mirë po, do të thonë ngjarjet kanë qenë, ai ka krahasuar ngjarje. Po. Cili është kusimi më i madh që mund me ndodhë planetit tonë? Dhe a do të mjetoj njërzimi në planetin tokë? Disa kërcënime dihen, mundohë diqka dhe që është jashtë sferës së dijes njeriut. Një dijet me saksi bukur të madhe që ylli më i afërt i yni që na jep edhe jetën që është dielli, sikur se të gjithë yjet tjerë nuk e ka jetën, nuk është i përjetshëm. Nuk e ka jetën pafund. Po çfarë ndodh nëse? Kështu që pas rreth 5 miliard vjetësh ylli jon do të eksplodojë dhe me rastin
e atij eksplodimi, do të zgjerohen flakët shumë, do të zgjerohet materia e ngrohtë nga dielli, do të vjell shumë lavë dielli dhe do ta përpijë edhe tokën. Dhe me gjas nuk do të mund të shpëtoj toka vet, e lërmo njerëzimi një se jo, gjallesat jo se jo, këti eksplodimi të djelit i cili është i pashmangshëm. Mund tjetë 5 miliard e pak, mund tjetë pak ma pak se 5 miliard, mirë po, rrëth 5 miliard qëtë në bostë karburantit që ka djeli, si sëtë me thonë, sa zgjat një rezervuar i makines me naftë, na e dim prafërsisht sa zgjat, njëjt edhe për yjet na e dim sa zgjat jeta e tyre. Mirë po rreziqet janë edhe të tjera për tokën. Edhe të tjera. Për shembull, goditjet, sikur se që kanë ndodhur në kaluarën, në kohën kur është stabilizuar, në kohën para stabilizimit vërtet të këtij sistemi diellor, ka pasur përplasje të mëdha të trupave të tjerë qiellor ndërmjet veti e të tjerë me tokën. Dhe një ide e bazuar shkencërisht është që edhe gjallësat si dinosaurët janë zhduk nga një përplasje e tillë. Dhe rrugët e asteroidëve, rrugët e trupave të tjerë qiellor, njeriu sot i vëzhgon 24/7. 24/7, një kapacitet të tillë e ka shkenca amerikane, domethënë edhe me pajisje edhe me njerëz edhe me kontribute të tjera financiare dhe sigurisht që i ndihmojnë edhe kompani të tjera sikurse që janë motrat si motrat e NASA-s. Mirpo janë disa metoda që në rast se një asteroid do të drejtohej në drejtim të tokës, janë disa metoda të cilat do të kishin provu, s'po them që do të kishin pas sukses, por do të kishin provu që ta ndalin atë, ta shkatërrojnë para se të godas, apo t'ja lakojnë rrugën. T'ja lakojnë rrugën. Për kësi idesh, janë gjiruar edhe filma, janë shumë filma të mirë besoj, po ata kanë një bazë shkencore, sepse vërtet teorinë shkencore, po edhe praktikën ka ekip që punon, sikurse që thash, 24/7 për ta realizuar një përpjekje spakut për ta shpëtuar. Me që i cekë filmat, ka shumë filma për fantashkencë, për udhëtimin kohë. Einsteinin teorinë e tij të relativitetit nuk e parashton mundësinë e udhëtimit kohë. Ju si mendoni, a është i mundur udhëtimin kohë? Unë mendoj që të Einsteinit ma mirë u konë vërtet me hinë fantashkencë, shumë ma shërbimi këshin bëhë edhe fantashkencës edhe shkencës, se unë mendoj që shumë fantashkencë sot ka fizika. Kjo nuk i bën mirë fizikës, kjo i bën dëm fizikës, sepse hargjohen shumë energji. Po Stephen Hawking thotë që fantashkenca e sotme është shkenca së nesërmes, a pajtohen? Po, diçka po, po nuk mund ta legjitimojmë brenda shkencës, unë pajtohen me to. Për shembull Jules Verne, a ju konë një shkrimtar fantashkencor, shumë bukur, diçka që ka thonë Jules Verne edhe është realizu. Mirë po, letë legjitimohet letërsia fantashkencore dhe letë jetë rrymë e veçantë, po jo drejtën shkencë edhe me bo fantashkencë. Do të thotë, për bindjen time, me lehtësi të madhe e shpjegoj pse nuk ka mundësi më kthyn kohë. Me lehtësi të madhe. Ne përsëri duhet të referohemi mënyrës se si masim kohën. Unë thash që koha është krahasimi i ngjarjeve dhe sa janë zhvilluar ngjarje është vetëm një mënyrë me ditë. Qysh, me numru 1, 2, 3, 4, 5. Dhe kë numrim, numron, është bëhet me numrat natyrorë, numrat që ekzistojnë dhe ai nuk mundet me numru diçka që s'ekziston. Nuk mundet me numru as negativ, se po supozojmë na shkojmë drejt stacionit autobusave, edhe kemi arru diçka dhe duhet më kthy në shtëpi,
Për me marrë tani me shku përsëri në stacion të autobusave. Ne, duke I vendosur hapat dhe stacion të autobusave, ne kemi vendosur 1, 2, 3, 100 hapa. Ti shkon që, duke u kthy tash shpi, se kemi harru diçka, me u hjek hapat, me u kthy koha masë dhe energji mos me harxhu hiç, kjo do të ishte krim ku, por kjo s'ndodh. Ka vendosje të hapave, ata janë ngjarje dhe numrimi I tyre është progresiv. Ja janë, jas janë, që të thëtë gjithmonë janë, se s'ka hapë mos me qenë, që fëse së është hapi, se ka bu kërkush, se në më në kërkush. Edhe për arsye që... Pa, që mund të arrije ndonjëherë udhëtimin ko, do të me udhëtu në ngjarje. Nuk ka kuptim, absolutisht. Ne mund të përshpejtojmë një ngjarje që me dhonjën energjisë të caktuar, ne mund të shpejtojmë një ngjarje ndaj një ngjarje tjetër. Edhe mundemi për shembull një ngjarje e jona personale që zgjat një ditë, mund ta përshpejtojmë atë dhe t'i bëjmë dy ngjarje mbrana një dite. Mirë, po ti kur nuk mundesh me ka përcy në ditët e diellit që kanë kaluar apo në ditët e diellit që do të vinë. Kur? Po udhëtimin të ardhmen është I mundur. Jo, absolutisht, as në ato që do të vinë, as në ato që kanë shku. Ajo është krejt është një zhvillim. Ti veç mundesh në boshtin e vendosur të ngjarjeve referente, I cili paraqet faktikisht ngjarjen e kohës, ti veç mundesh me krahasu ngjarjen tonë me çan ngjarje. Ti nuk ka kuptim me thonë, po shkoj ngjarjen referente më herët apo më tutje. Sepse ajo që ka ndodhur, ajo ngjarje që ka ndodhur, ajo nuk kthehet më. Ngjarjen që do të vijë e ngjarjes referente, perioda e ngjarjes referente që do të vijë, ti nuk ka absolutisht asnjë zhvillim që mundesh me pru një rrotullim të diellit, një lindje diellit më herët. Ti duhet me prit me ardha ajo lindje diellit. Ti nuk mundesh me I dal përpara asaj lindjeje të diellit. Tash mundesh me thonë, jo po unë vrapoj në drejtim të lindjes. Po ti atëherë veç e ke mashtru veten në kuptimin që e ke mashtru mjetin tën matës në ngjarjen tonë referente, po mundosh me mashtru. Se përsëri një ngjarje tjetër referente ta rrëzon atë iluzion që gjoja ti ke udhëtu në kohë. Nuk ka, është një fantashkend kështu bile sot është edhe 4 vjetori I vdekjes së atij humoristit, atij Belit, I cili ka pas një emision humoristik e që shkoi kënë kohë. Gjoja bisedoj me 1970, 1960, do më thonë, humori mirë marohet me udhëtu në kohë, por në realitet nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi. A mund të bëhemi të pavdekshëm? Ka aspektet ndryshme që shkenca është tu provu, po si me ndoni në realitet? Unë nuk jam I sigurt krejt a bi apo nuk bi në ato ujra që shkom qef me ra në fantashkencë, kur me një dimenzion unë besoj që ajo është e mundur. Unë thëmë është e mundur. është e mundur me u bot pavdekshëm. Po, bilone me ndoj që njeriu para do të arri pavdekcin, se sa do të arri të shpjegoj kuptimin e jetës së vetë. Në që ose më lejohet një dy fjali për pavdekcin që shumë ndojon, do të thëtë, një është mja zgjatë jetën, ajo është fare letë e mundshme, gjatë që edhe ka ndodhë, shkenca, mjekësia, biologjia, përparimet e shkencave të tjera, kanë arritur që jetën e njeriut ta zgjatin. Madje një studim britanik para 70 vjetë ka thonë që njeriu po të evitante dëmtimet që ja bën vetë jetës, ai si organizëm është I marrur për me jetu një 170 vjetë. Do më thonë, ne me konsumim jo të regullët e me levizje jo të regullët atje e tjerë, ne I ashkurtojmë jetën veti. Dhe shkenca njëherë, sigurisht që edhe është duke e bo këto, punon për ta zgjatur jetën. Por, sigurisht që biokimia, bashkëpunim me tjera shkenca, punon që edhe me e bot të përjetëshme jetën
e njeriut, po jetën në përgjithësi. Dhe problemi është që qysh që lizat tona të ndohen dhe ai mekanizmi i ndarjes të mos plakët. Se na e dim në jetën e përditshme, në makineri e tjere, ne kemi në fizikë janë edhe ligjet e termodinamikës që kallëzojnë që nuk ka mundësi makina pafundësisht tjetoj dhe të prodhoj, dhe më thonë, derisa ne jemi duke i dhonë energji një makine, ajo makinë ka me hangër dhe vetë vetë në kuptimin që ka mu fërkue, ka mu nëzhe, ne du të meftof, ajo nëzhe dhe bashdyzimi i grimcave për bërësët makinës nuk e duron në pafundësi atë punën e vetë për të prodhuar në vazhdimësi energji. Tash, ne kur i marojmë makinat, kur i marojmë kompjuterët, ne kur gjë nuk bojmë, pos e imitojmë në një mënyrë vetën, e imitojmë njerin. Shumë çka që bëhet këtë botë është imitim. Do thonë, edhe kur marojmë kompjuter, edhe kur marojmë makina, ne i bojmë mjetet me të cilat ne i ndihmojmë vetes, sepse ne po ato do të kishim bërë, po i bojmë më ngadalë dhe më pak precize edhe në vëllim më të vogël. Dhe tash ne mund të marrim tash krahasim nga vetë krijesa jonë, mund të marrim krahasim për veten tonë, sepse ne thash i kemi marrë ato duke imitu veten. Do të thonë, shikuar nga ky aspekt, nuk mund të arrijet përjetësia, sepse e kemi pa që çdo makinë e ka jetën e limituar. Mirë po, nuk i dihet që metoda më e re për shembull e regjenerimit embrional i organeve ka mundësi që me i gjeneru, du me thonë, dhe në vazhdimësi, dhe tash përsëri jemi të krahasimi me makinën, do të thotë, është vjetruar zemra, e nxjesim një zemrë tre. Është vjetruar kjo organ, e kështu më radhë, do të thotë, unë... Një mendoni që këtë vë mund me arritë, pa vetë. Kjo është një rrugë. Kjo është njëra rrugë. Rruga tjetër është drejt për drejt në mekanizmin e ndarjes së qelizave. Okay. Do të thotë, a ka mundësi, as ka, do ta tregoj e ardhmja. Si e definon shkenca Zotin? Apo a mundet me definu shkenca Zotin? Shkenca nuk merret me definimin e Zotit. Disa mund me thonë që janë vetë ligjet e natyrës, po, që ajo, mund të definu si mirë, diçka do të thot, e... Në qoftë se dikush individualisht thot, ajo është në përgjithësinë e ti. Për ndryshe nuk mund të thot fizika, apo biologjia, apo mjekësia. Po flasëm për një shkencëtarë. Po, për një njeri mund të themi. Po pse nuk e definon shkenca Zotin? Shkenca me të krijuar, ajo me të krijuar faktikisht e kalon onësh mundësin që Zoti me ta shpjegu këtë botë, Zoti me ta dirigju këtë botë, që Zoti me ti përcaktu fatet. Me të krijuar shkenca, këtë e ka zgjedhur. Edhe nuk ka nevojë më me folë për Zotin. Shkenca e fizikës, për shembull, merret i ka objektin e vetë, studimit edhe metodat e veta, edhe tash merret me hulumtimin e atyre që ndodhin, me i përshkru ato sa ma mirë, edhe se mos po gjenë dojë regullë, se si po zhvillohen ngjarjet, dhe në qovë se e gjenë regullën, atëherë mund të parashikoj ngjarje. Pra, me këtë faktin e fundit që mund të parashikoj ngjarje, dhe më thonë, nuk ja lenë ma ndorë dikuj tjetër, por në qovë se din me i përdor faktet që i ka, mund të di edhe se qka do të vi. Po dhe mjekësia njësoj, do të sikur mjekësia të uleje të thështe që jetën e njeriu të ka ndorë dikush tjetër, zdo duhi me vepru mjekësia fare. Ta shtot dikush, ja po, ne do të përpijqim e tjetër. Mirë, ka rrugë për me eskivu sot dush, mi po e vërteta është se shkenca është ndërtuar për të gjetur, për të hulumtuar, për të shpjeguar botën dhe për të gjetur regula të asaj që ndodhë në natyrë. Dhe mundësisht edhe me ndryshu me onë të shkencave aplikative. Ndërsa ajo që definon Zotin është, për shembull, filozofia është,
është formë tjetër vedijes shoqërore, se feja, filozofia, shkenca janë forma të vedijes shoqërore, edhe përpiqen se cila në mënyrën e vetë me i dhonë zgjidhje një realiteti fizik. Dhe të thëtë, metodat e besueshme, metodat e verifikueshme që është shumë e nësishme, i ka shkenca. Pa. Këto dyja nuk i kanë metodat e verifikueshme, sa do që filozofia, se ka filozofi, rrymat filozofike të njënë shumë, po rrymat filozofike materialiste për verifikim mbështeten në shkencë. Ndërsa rrymat filozofike jo materialiste, ato ose së mbështeten fare, ose mbështeten në thojza në faktet, për shembull si astrologjia, si, domethënë në të paqena, edhe e zhvillojnë ato një vedi shoqërore, faktikisht kanë shumë auditor, kanë shumë njerëz që vrapojnë mas tyre, për shembull teori konspiracioni etj., kërkon nuk i bazojnë, i përmenin disa fakte historike etj., sa për melmesa, sa për me ngjyrë, sa për me mjadhon një kolorit, për ndryshe, ato nuk pranojnë fakte të verifikueshme. Që do të thotë, shkenca ato i gjuan të gjitha në një anë. Po, dhe vet mundohet me gjithë fakte në të cilat do të mbështetej për atë që ka e thotë, për atë që ka e provon dhe e mendon. Zotë Kinoku, faleminderit shumë. Shikues të Telegrafit, kaq kishim me intervistën me fizikanin Shkri Kinoku, ne shpresoj që të takohemi sërish. Natë.